Binomi i shpresës, dyshja Kurti Osmani më në fund u presh, jo për holle as për qytetarët e Kosovës, por për interesa puro dveta. Qështot populli me mish e me shpirt, Albin Kurti nuk e bëri Vjosa Osmanin presidente. Tashmë është edhe gazetarisht korrekte që të thuhet se kjo job ishte job e çmendur politikisht. Fatmire Kolçaku ishte në garë serioze për të bërë presidente e Kosovës. Fatmirën mund të mbani mend për dialogun e saj me frizerkën e saj, që i kishte thënë se ajo do të fle rahat sepse nuk ka frikë të zgjohet në kohën kur Albin Kurti është kryeminist. Vjosa Osmani ishte ajo që fleu dhe u zgjua për ta shpërbër kuvendin dhe t'i shpall zgjedhjet e reja. Frizerka e Fatmirës nuk është prononcuar ende. Albin Kurti e kishte ndarë mende të shkojmë në zgjedhje dhe të mos e zgjedhë Vjosa Osmanin për një mandat të dytë. Hamza Abdigjikut u kishte thënë se ajo jo. E pse jo? Sepse nuk dua dikën që më përzihet me kompetencat e qeverisë. E tash vazhdon me qeveri pa kompetenca, por me buxhet elektoral të miratuar me 1 miliard euro subvencione e transfere. Kurti e ka ndarë mendin të jetë në detyrë, jo fuqi plot, por me buxhet fuqi plot. Opozita nuk pranoi kandidat partijak nga vetëvendosje, ndërsa Kurti i takoi disa herë Hamzën Abdigjikun, njëjtë si Limaj në vitin e kaluar. Kuptimi i prallës në shkollë dukatin boll është qeveria Kurti 4 po vjen. O qanë, Mirëmbrëma në herë. mirëmbrëma, mirë se vini në episodin e 10 të misionit POV nacionale, që ky zot jubilar. Po, që ky dhezi du moni s'mendur është. Na gjenë me Kena me mojt mend. Kurti në njërën onë, Vjosa Osmani në onën tjetër. E ke prit në herë së arbër, e kena full para një 2 epizodeve që a mundën me orë ka të një prishje. Po qanë i këqyra disa prej videove të mija të arkivit, kur bëjsha qështu video në nacionale, edhe i gjeta 2-3 video kur, si me thonë, e paralajmëronim se Vjosa Osmani do të gjendet një ditë në linçin e vetëvendosjes, kur ajo të mos t'i shkoj për shtati Kurtit, do t'i ndojnë rrugët dhe mirë, po një gjë që nuk e kon prit, e që deri tash është ndodhur, është se kam qenë i bindur që Vjosa Osmani do t'jetë ajo që do të linçohet nga njerëzit, nga populli. Mirë, po është ndodhur një farë baraspeshimi. Po, se po linçohet edhe... Po linçohen edhe vetëvendosja, sepse nuk e di so ka me zgjat kjo, po momentalisht situata është 50-50. Kjo menoj pak që vjen si rezultat i ndërtimit besimit që e kanë bu njerëz në binomin Albin Kurti edhe Vjosa Osmani, sepse këta kanë ardhur në pushtet me premtimin për me hek kastën e vjetër, për me ndryshu diçka, edhe tash që kjo shkurja në zgjedhje, që kjo zvarritja e proceseve, okej, opozita i pat fajt, okej, po ta besojnë apet, okej, 51%. Tash si ka fajt kërkosh. Qytetarët... Tash si ka Kurti ose Vjosa Osmani. Po, tash qytetarët, do më thonë, e kanë me mene janë, apëtin, do më thonë nuk janë budallë. Atin se eshe një herë, eshe 2 herë, eshe 3 herë, e thëtë që i du dashtë, apëtin 100%, sa i du dashtë, atin sot vynë ty, për me kanë te i knasër, apëtin mis me të pengu ty kërkush. Për një me u batë kanë humor, që të ishin me 30% deri tash, Hashim Thazi të ta kishë po. Presidentën e Maqedonie kishë. Po, dhe po ishin a i gare, kishë mi pas që ka shumë përcen i shkon shumë e modhe. A dëgjove që kështu deklarimin e presidentës Vjosa Osmani, deklarimin për media. Po. E dëzum do më thonë komplet edhe keni pjesë ku direkt ju drejtu do më thonë Albin Kurtit, nuk e përmeni me emër, po tha që ka njerëz me qëllime të rrezikshme. Këtu e kanë pru njerëz që kanë qëllime të rrezikshme. Po, edhe fat direkt për Kurtin. Po dëgjojmë si inserit kështu edhe kthehemi prapë. Natyrisht që qytetarët nuk kanë dashur zgjedhje, këtë situatë e ka krijuar dështimi i kuvendit për ta kryer detyrën e tyre kushtetuese. Askush nuk do duhej të dëshironte një cikël tjetër politik,
sidomos në këtë moment kur vendi ka nevojë për stabilitet. Por këtu e sollën vendin njerëz të papërgjegjshëm e me qëllime të rrezikshme. Alternativa, pra, zvarritjet, do të krijonin situata shumë më të rrezikshme. Një vend pa qartësi kushtetuese, një proces i zvarritur pafund, siç e kemi parë edhe në tërësi vitin 2025, dhe një shtet që fillon ta relativizojë edhe vetë kushtetutën e tij. Ama o që anë Arbëria Nagovci po kërkojnë emra, po i thot Vjosa Osmanit, na të rego kush janë ata pozicion. Sa do më thonë në konferencën që e ka mbajtë kryetare e grupit parlamentar të vetëvendosjes Arbëria Nagovci, ka shku gazetare e Gazetës Nacionale Besar Tahuti edhe ja ka drejtu një pyetje rreth deklaratë të Vjosa Osmanit. Shikon e tash në desin e përgjigjen e Arbëria Nagovcit. Zonja Osmani sot në konferencë për media ju akuzoi në mënyrë direkt televizjet e vendosjes duke thënë se njerëz të papërgjegjshëm dhe të rrezikshëm e kanë sjellur këtë gjendje që kemi sot. Madje zonja Osmani tha se nuk dia të plotësohet dëshira duke pasur fjalën në televizjen vetvendosje për shtyrjen e zgjedhjeve. Zonja Osmani, e cila aktualisht vazhdon të jetë presidente e Republikës së Kosovës, ka obligim institucional, kushtetues, personal, të tregoj me emra dhe mbi emra kush janë këta njerëz të papërgjegjshëm. Dhe mbi gjitha, nëse janë njerëz të rrezikshëm, jo vetëm se duhet ta bëj të qartë për qytetarët, por edhe është mirë të tregoj, nëse ka qenë në njëri të këtyre planeve, çfarë ka ndërmarrë ajo si presidente që t'i pengoj këto plane të rrezikshme. Është obligimi i saj dhe është për keqardhje të dëgjohet një deklaratë e tillë. Ose që janë këto përballjet ndërmjet Vjosa Osmanit dhe vetëvendosjes kanë me qenë kaq të mëdha dhe kaq shpeshta, sa që kemi me pas kohë sipas meje me dëgju një herë Vjosa Osmanin, kompin e saj, një herë vetëvendosjen, këto vërcat e tyre, këto ndërskomsat e tyre, kemi me pas kohë mi dëgju, po përderisa Vjosa Osmani është presidente ende e Kosovës dhe deklarimi i saj i mëngjesit kur e shpërbeu kuvendin e Kosovës, për mu përbën prej fjalime më të rëndësishme në politikën kosovare, Normalisht. edhe në raport me Arbërinë Nagovcin, momentalisht nuk janë raport barabart. Kur Vjosa Osmani i ka lënë mandati, dhe del me listë vet, me partitë vet, pastaj i trajtojmë barabartësisht, edhe i dëgjojmë janë kundërshtar. po aktualisht është një deputete si përgjigjet presidentes. Kështu që ne kisha propozuar me dëgju të plot fjalimin e presidentes aktuale Vjosa Osmani për me pa qytetarët, sepse fjalimi vetë sa ndodhi para pak orësh, sepse po e xhirojmë emisionin të premten, dhe le ta dëgjojnë qytetarët fjalimin e plot, aty ka fjali ku mundin me nxjerr vetë kontekste se çfarë ka dashur me thonë presidentja. Ta dëgjojmë të plot fjalimin. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, të nderuara media. Jam këtu përpara jush sepse përfaqësuesit e popullit mbrëm vendosën që ta dërgojnë vendin në zgjedhje të reja. Kjo situatë ka qenë plotësisht e evitueshme. Është fatkeqësi e madhe për këtë shtet që ata nuk zgjodhen interesin e Republikës së Kosovës. Prandaj sot në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, kam nxjerrë dekretin për shpërndarje të kuvendit. Dhe nëpërmjet këtij dekreti po kryej detyrimin kushtetues i cili është i përcaktuar qartë. Në një republikë kushtetuese ka diçka që është mbi kalkulimet partijake dhe mbi interesat e momentit. Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Kushtetuta nuk është tekst ceremonial. Ajo është kontrata jone e përbashkët si shtet. Është kufiri që politika nuk mund ta kaloj dhe busulla që institucionet nuk mund ta humbasin. Mbrëm, përpjekjet për zgjedhjen e një presidenti të ri dështuan. Ky dështim nuk ishte as rastësor, as i pamenduar, por përkundrazi, shumë mirë i kalkuluar dhe i ideuar, për fat të keq. Neni 86 i Kushtetutës përcakton se presidenti i ri duhet të zgjidhet jo më vonë se 30 ditë para përfundimit të mandatit të presidentit aktual. Mandati im përfundon me 4 prill 2026. Kjo do të thotë se 5 marsi ishte afati i fundit kushtetues që kuvendi të zgjidhte presidentin e ri.
Ky afat ka skaduar mbrëm në mesnatë. Pra nuk kemi të bëjmë me një debat politik. Kemi të bëjmë me një fakt të qartë kushtetues. Kuvendi i Republikës së Kosovës ka dështuar të përmbush një nga obligimet e tij themelore kushtetuese. Kushtetuta nuk është shkruar për interpretime që relativizojnë peshën e saj. Ajo është shkruar për ta garantuar funksionimin e shtetit. Funksionimin, jo zvarritjet dhe mos funksionimin, por funksionimin e shtetit. Dhe kushtetuta është po aq e qartë për pasojat që rrjedhin kur kuvendi dështon të kryejë detyrat e veta. Ajo e parashikon qartë se një kuvend që nuk arrin të zgjedhë presidentin nuk mund të vazhdoj pafundësisht të zvarris procesin siç po tentohet, por përballet me një mekanizëm të qartë kushtetues që çon në shpërndarjen e tij. Për më tepër, neni 82 dhe 86 i Kushtetutës duhet të lexohen së bashku. Edhe vetë gjykata kushtetuese ka theksuar se normat kushtetuese interpretohen në ndërlidhje me njëra tjetrën e jo të izoluara. Çfarë do të thotë kjo në praktik? Do të thotë se procedura për zgjedhjen e presidentit, edhe pse mund të fillojë deri 60 ditë para afatit të fundit, nuk mund të shtyhet më tej, por patjetër duhet të përfundojë jo më vonë se 30 ditë para përfundimit të mandatit aktual. Pra afati përfundimtar është i qartë, ka qenë mbrëm në mesnatë dhe presidenti nuk mund të zgjedhet pas këtij momenti. Deputetët e kuvendit kanë pasur në dispozicion 23 ditë për të kryer këtë detyrë kushtetuese nga momenti i konstituimit të tij. Ata vendosën që mos ta bëjnë këtë. Dhe ky është realiteti institucional me të cilin përballemi sot. Fakti që kuvendi ka zgjedhur të mos i shfrytëzoj ditët që i kishte në dispozicion nuk e ndryshon kushtetutën tonë. Nuk e shtyn afatin, e mbi të gjitha nuk e zhbën detyrimin tim të qartë kushtetues që ta shpërndaj këtë kuvend i cili dështoj. Kushtetuta nuk funksionon me logjikën e komoditetit politik. Ajo funksionon me logjikën e përgjegjësisë institucionale. Dhe asnjë kërkesë për masë të përkohshme në gjykatën kushtetuese nuk e pezullon automatikisht rrjedhjen e afatit kushtetues. Vetëm një vendim i gjykatës do të mund ta bënte një gjë të tillë. Dhe një vendim i gjykatës nuk ekziston deri në këto momente. Prandaj sot nuk kemi një situatë të hapur interpretimi. Kemi një situatë ku afati kushtetues tashmë ka përfunduar. Në këto rrethana gjuha e kushtetutës është e detyrueshme. Neni 82 nuk thot se presidenti mund të zgjedhet deri 30 ditë para afatit. Thot duhet të zgjedhet 30 ditë para përfundimit të mandatit të presidentit aktual. Pra kjo nuk është një kompetencë diskrecionale, është një detyrim kushtetues. Dhe për këtë arsye, në përputhje me nenin 82 dhe nenin 86 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, kam vendosur ta shpërndaj Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe të shpall zgjedhjet e reja pas konsultimeve të cilat do t'i mbajmë me partitë politike. Natyrisht që qytetarët nuk kanë dashur zgjedhje, këtë situatë e ka krijuar dështimi i kuvendit për ta kryer detyrën e tyre kushtetuese. Askush nuk do duhej të dëshironte një cikël tjetër politik, sidomos në këtë moment kur vendi ka nevojë për stabilitet. Por këtu e sollën vendin njerëz të papërgjegjshëm e me qëllime të rrezikshme. Alternativa, pra, zvarritjet do të krijonin situata shumë më të rrezikshme. Një vend pa qartësi kushtetuese, një proces i zvarritur pafund, siç e kemi parë edhe në tërësi vitin 2025, dhe një shtet që fillon ta relativizojë edhe vetë kushtetutën e tij. Në kohë pasigurisht të mëdha në rajon dhe në botë, Kosova nuk mund të përballojë luksin e zvarritjeve të pafunda dhe të legitimitetit të kontestuar. Sepse një shtet nuk dobësohet vetëm nga krizat e jashtme, shpesh dobësohet nga momentet kur institucionet e tij abuzohen për kalkulime të ulta e në kundërshtim me kushtetutën. Shteti mbahet në këmbë nga një parim i vetëm, ligji e kushtetuta mbi të gjithë. Edhe mbi politikën, edhe mbi krerët e institucioneve. Prandaj sot nuk po marr një vendim politik, por po përmbush një detyrim të qartë kushtetues dhe po u rikthej fjalën atyre që në demokraci e kanë gjithmonë fjalën e fundit.
qytetarëve të Republikës së Kosovës. Të dashur qytetarë, dua të ndalem gjithashtu tek një debat që ka dominuar dje gjatë ditës. Dje, siç e dini, kam dorëzuar në kuvend amandamentet kushtetuese për zgjedhjen e presidentit drejt për drejt nga qytetarët. E kuptoj shumë mirë që kjo ka ngritur pyetje. Në një klim politike të tensionuar, çdo veprim shihet me dyshim dhe çdo vendim interpretohet përtej asaj që në fakt mund të jetë e vërtetë. Kjo është natyra e politikës, por dua të jem shumë e qartë me qytetarët e Republikës së Kosovës. Këto amandamente nuk do të kishin asnjë efekt për zgjedhjen e presidentit që do duhej të zgjedhej deri mbrëm, pra për pasardhësin e menjëhershëm të mandatit tim. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Vetë amandamentet, për të gjithë ata që i kanë lexuar, parashohin që procedura për zgjedhjen e presidentit drejt për drejt nga populli duhet filloj 6 muaj para përfundimit të mandatit të presidentit aktual. Pra 6 muaj më herët, që do të thotë që edhe sikur këto amandamente të miratoheshin mbrëm, ato nuk do të ndryshonin asgjë sa i përket zgjedhjes së pasardhësit tim. Pra deri mbrëm në mesnatë ka qenë afati për zgjedhjen e pasardhësit tim, do të zgjedhej nga kuvendi dhe tek pas 5 vitesh do të krijohej mundësia për zgjedhje të drejtë për drejtë nga populli. Në qoftë se jam e qartë, pra kjo s'ka të bëj fare me mandatin tim, sepse mundësia për zgjedhje të drejtë për drejta nga populli do të krijohej tek pas 5 vitesh, sipas këtyre amandamenteve. Dhe jo tani, pra s'ka pas fare të bëj me mundësinë që unë të kandidoj në zgjedhje të reja tani. Dhe kjo është e qartë për këdo që i ka lexuar ato amandamente pas syzet e polemikës politike. Për më tepër është e rëndësishme të thuhet një e vërtetë që shpesh humbet në zhurmën e debatit politik. Këto amandamente nuk janë hartuar nga unë. Ato janë hartuar nga Komisioni Kushtetues i vitit 2011 dhe kanë kaluar tashmë vlerësimin e gjykatës kushtetuese. Pikrisht për këtë arsye, nuk kam pasur mundësi që t'i ndryshoj ato, sepse çdo ndryshim do të nënkuptonte që amandamentet të riktheheshin përsëri në gjykatën kushtetuese, duke zgjatur edhe më shumë një proces që tashmë ka pritur për vite të tëra. Të nderuar qytetar, po kthehem sërish te çështja e shpërndarjes së kuvendit. Arsyeja pse jemi sot këtu nuk është fare dekreti im, sepse dekreti është thjesht një formalitet që vjen pas një fakti tashmë të mirëqenë. Fakti është ky. Në mesnatë është mbyllur përfundimisht çdo mundësi kushtetuese për zgjedhjen e presidentit të ri. Kjo nuk është çështje interpretimi, është çështje afatesh kushtetuese dhe këto afate tashmë kanë kaluar. Kjo do të thotë se edhe nëse procesi do të vazhdonte tutje, edhe nëse do të pritej, rezultati kushtetues nuk do të ndryshonte. Ne tashmë kemi hyrë në një territor shumë të qartë juridik. Prandaj pyetja që duhet bërë nuk është nëse do të ketë zgjedhje. Pyetja e vetme është sa do të kenë sukses disa që t'i zvarrisin ato. Pra pyetja e vetme është kur është data e zgjedhjeve. Qytetarët nuk kanë nevojë për vonesa të reja, kanë nevojë që të dëgjohet qartë zëri i tyre. Ata kanë nevojë po ashtu për qartësi, kanë nevojë për institucione që funksionojnë e jo që janë në funksion të zvarritjes. Kanë nevojë për një politik që nuk friksohet nga përgjegjësia. Jam plotësisht e vetëdijshme dhe e gatshme që ky dekret mund të kontestohet në gjykatën kushtetuese dhe dua ta them hapur. Kur nuk kam qenë më krenare se sa me këtë vendim. Jam shumë më e qetë të përballem me një kontestim për veprim në mbrojtje të kushtetutës se sa për mos veprim kur rrezikohen themelet e saj. Sepse në fund të fundit, në një republikë kushtetuese, përgjegjësia më e madhe nuk është të jesh i pëlqyer nga politika e ditës. Përgjegjësia më e madhe është të qëndrosh në anën e kushtetutës dhe në anën e interesit të Republikës, edhe kur kjo është e vështirë, edhe kur kjo nuk mund të pëlqehet. Por shtetet serioze ndërtohen pikrisht mbi këtë parim. Ligji mbi të gjithë dhe në këtë rast kushtetuta dhe Republika mbi të gjithë. Dhe sa i përket shpalljes së zgjedhjeve, gjykata jonë kushtetuese tashmë ka praktikë të qartë rreth kësaj. Bazuar në dispozitat e kushtetues, nuk mund të aplikohet afati 60 ditor i përcaktuar në nenin 82 pas afatit të përcaktuar në nenin 86.2 e kushtetutës. Zgjedhja e presidentit pas afatit 30 ditor është në kundërshtim të qartë me kushtetutën. Sepse nëse ky do të ishte qëllimi i normës, pra
të zhvleftësohej në tërësi afati detyrues, kushtetues i përcaktuar në nenin 86.2 dhe do të mundësoj ushtrimi funksionit të presidentit Republikës nga një ushtrues detyre edhe në rrethana të cilat fare nuk i parasheh kushtetuta. Por si që thash, ka praktik të qartë të gjykatës kushtetuese të cilat e kanë qartësuar edhe më tej obligimin tim për ta shpërndarë kuvendin në këtë rast. Aktgjykimi 72 thyje për 20 trajton në detaje kompetencën e presidentit edhe në rrethana në të cilat i njëjti ka për detyrë ose diskrecion shpërndarjen e kuvendit. Rrethanat e rastit specifik ndërlidhen me interpretimin e nenit 82.2 të Kushtetutës, pra shpërndarjen e kuvendit pas votimit suksesshëm të mosbesimit të qeverisë, por megjithatë, aktgjykimi trajton edhe rrethanat e tjera. Dhe në paragrafet 384 deri 386 thekson se Kushtetuta parasheh që nëse kuvendi nuk arrin të kryejë detyrimet të rëndësishme kushtetuese për të zgjedhur presidentin e Republikës, atëherë kuvendi duhet të shpërndahet me qëllim të krijimit të një kuvendi të ri që do të mund t'i kryejë këto detyra të rëndësishme kushtetuese pas zgjedhjeve të reja të parakoshme. Pra jo vetëm kushtetuta, por edhe gjykata kushtetuese në praktikën e mëhershme ka qenë jashtëzakonisht e qartë rreth kësaj. Ka edhe aktgjykime të tjera të cilat e mbështesin këtë. Për dallim, natyrisht se rrethanat e afateve kushtetuese për zgjedhjen e presidentit janë edhe më të qarta se sa ato për zgjedhjen e qeverisë, dhe siç e përmenda më herët, këto tashmë kanë kristalizuar detyrimin tim kushtetues për të shpërndarë kuvendin. Në fund, rasti i dërguar në gjykatën kushtetuese nga lëvizja vetëvendosje nuk paraqet pengesë për nxjerrjen e dekretit për shpërndarjen e kuvendit, për aq sa gjykata nuk ka vendosur për masë pezulluese dhe siç e thash deri në këto momente nuk ka një masë të tillë nga ana e gjykatës. Po ashtu ekziston një praktik e cila nuk e pengon shpërndarjen e kuvendit edhe në rast të shqyrtimit të kërkesave të palës që ndërlidhen pikrisht me konstituimin e kuvendit. Pra ne kemi pasur qysh vitin e kaluar raste kur palë nga kuvendi kontestonin faktin se është konstituar kuvendi, por ne kemi vazhduar me shpërndarje të kuvendit, me shpallje të zgjedhjeve, me organizim të zgjedhjeve të reja dhe të gjitha kanë përfunduar. Pra, kjo është aspekti kushtetues, siç e thash edhe më herët, arsyeja pse sot jam detyruar që ta shpërndaj kuvendin, po e përsëris detyruar që ta shpërndaj kuvendin, është sepse përfaqësuesit e popullit mbrëm vendosën që ta dërgojnë vendin në zgjedhje të reja. Në fund, i bëj thirrje gjykatës kushtetuese që ta trajtoj çdo çështje që ka të bëj me që mund të paraqitet edhe në të ardhmen rreth kësaj teme me urgjencë, duke e ditur se sa të rëndësishme janë qartësitë kushtetuese, duke mos lejuar asesi që qëllimet për zvarritje të dominojnë mbi interesin e Republikës së Kosovës dhe në asnjë moment mos lejojnë asnjë presion i cili do të mund ta ndryshonte interpretimin vetëm në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Si presidente e Republikës së Kosovës në asnjë moment, sikurse edhe në të kaluarën, as nuk kam ndërhyr, as nuk do të ndërhyj dhe do ta mbroj çdo institucion të pavarur nga ndërhyrje që mund të tentohen për të ndryshuar një vendim që interpreton Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Pra, siç e thash, edhe në qoftë se dikush e dërgon këtë dekret në gjykatën kushtetuese, unë do të përballem qartë në mbrojtje të këtij akti, në mbrojtje të këtij dekreti, i cili është detyrim. Mos nxjerrja e këtij dekreti mua do të më vendoste në shkelje të qartë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe këtë nuk e kam ndërmend ta bëj. Ju falenderit, ju lut për mirëkuptim, meqense po natyrisht, me njëherë sot do të ftohen liderët e partive për datën e zgjedhjeve, sepse siç e dini është obligim që të konsultohen paraprakisht dhe është pasojë e nevojshme me njëherë pas shpërndarjes kuvendit që të shpallen edhe zgjedhjet e reja, por paraprakisht duhet një konsultim formal me partitë politike dhe me njëherë pas kësaj do të caktohet data.
Unë do të kem mundësi t'ju përgjigjem të gjitha pyetjeve edhe pas dite. Pra ju lusë për mirëkuptim që për çdo çështje tjetër, përfshi edhe për këto që sapo i tash, të ulemi edhe një herë dhe të diskutojmë më gjatë, ku do të kem mundësi edhe t'ju përgjigjem interesimit tuaj, por me qenë se jemi duke u nisur për prekaz, shpresoj për mirëkuptim për momentin. Ju faleminderit shumë. Okej, tash do më thonë a ka me shku zgjedhja jo, mbetet do më thonë me u pa edhe pas verdiktit të gjykatës kushtetuese. Me siguri nuk ka me trajtu çështjen e vetëvendosjes, sepse u trajtu, do më thonë më Këtë herët. çështjen për me e çu presidentin, është e trajtu me më herët. Po, është pa trajtuar. do më thonë aktualisht ka me trajtu çështjen E shpërbërjes kuvendit. po, edhe të shohim do më thonë a kemi sigur zgjedhja jo edhe kur janë ato. Do më thonë, po doken që janë të pashmangshme. Se presidenti nuk mundet mos zgjedh pa të vota, Po, nuk edhe po e shohim do më thonë që nuk ka një... veç kur. Kur, do më thonë nuk dihet kur. Po çka është e sigurt, është që Vjosa Osmani nuk ke me Ramazan. Sepse... Ja s'ke me Ramazan. Se e këshin nisë me komentu do piti ujë, normal njeri për nuj, atë ndashta sa është bërë me Ramazan. Na zërimet jemi të i kry mas iftorit, mujnë me piuj. Na sigur Vjosa. Çështja ke si do më thonë Vjosa Osmani, thirrë krejt lidert, do më thonë partive politike që ka mu taku për me fol për kohën e shpalljes së zgjedhjeve. Edhe Albin Kurti me fillim do më thonë nuk deshti me u përgjigj, ke në herë në prekaz, nuk deshti me u përgjigj gazetarëve. Tash thanë që në ora 16, po ka me dorë me thonë popullit. Po. Edhe të shohim çka po thotë edhe ai në konferencë për media, bashkangjesin pastaj këtu. Po megjithatë, të shohim as pari deklaratat e liderëve të opozitës pas takimit me Vjosa Osmanin, të PDK-s, LDK-s edhe të AK-s, se çka na thanë, domethënë pas takimit që e bënën me Vjosa Osmanin. Nëse nuk është zhvilluar votimi i tretë, sipas nenit 86, paragrafi 6, dhe njëkohësisht nuk kanë kaluar 60 ditë nga fillimi i procedurës sipas nenit 82, paragrafi 3, atëherë nuk ekziston baza kushtetuese për shpërndarjen e kuvendit. Në një situatë të këtillë, dekreti për shpërndarjen e kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve nuk është kushtetues, sepse kompetenca për shpërndarjen e kuvendit mund të ushtrohet vetëm në rastet e paracaktuara shprehimisht nga kushtetuta. Andaj, të dashur qytetarë, të nderuar gazetar, kjo përbën edhe një tjetër lëndë për gjykatën kushtetuese. Le të presim me qetësi dhe durim, ndërkohë që qeverisi mbar e mirë si gjithnjë. Së pari, besoj që parafërsisht në këta minuta është duke u dorëzuar në gjykatën kushtetuese lënda, dhe unë besoj që ata që e dorëzojnë, që janë ekspertë të fushës, do të mund të japin hollësi për adresimin. Nëse zonja presidente nuk ka folur me emra, unë se di pse ju shkon juve mendja të kënd. Sepse veçlëvizja dhe Xhenosi ishte në sallë, bashkë me Guxon dhe me minoritetet jo serbe. Vetëm një moment, do të thënë, nëse flasim për shtypje të përgjithshme, ajo është një gjë, por nëse flasim për njerëz të përveçshëm, unë nuk e di që jemi përmendur aty, nëse ju keni të drejtë, sërish unë besoj që përgjigjen duhet ta kërkoni tek ata që e thanë, jo tek hamendësimi se kush mund t'jenë ata. Në respektim të ftesës së presidentes dhe në përmbushje të përgjegjësive të mia sekretar i Partisë Demokratike të Kosovës, neshëm në takimin e ftuar nga presidentja e vendit, ku diskutuam edhe për mundësinë e datës së organizimit të zgjedhjeve tashme. Unë shpreh keqardhjen që kemi ardhur deri në këtë moment, nuk ka pas asnjë arsye, ka pas më shumë se një alternativë. Përgjegjësia kryesore normalisht i bjen partisë fituese, partisë më të madhe, sepse ka mujt me dhënë vendit president, ne dim kaluamën çush ka shku, zgjedhja e presidentit historikisht Kosovë ka ndodhur me marrëveshje politike. Gjitha periudat. Ne si Parti Demokratike e Kosovës kemi qenë mjaftueshëm konstruktive dhe të hapur dhe kemi bërë gjitha përpjekjet e nevojshme që vendit me dhënë president. Unë nuk më vendos vijat kuqe asnjëherë në bashkëpunim me asnjë subjekt politik. Kun fol që ka mundësi edhe për marrëveshje politike para se me kriju qeveria, nuk e kemi prit as kanë të dera për me naftu, mirë po nuk kemi qenë refuzues as për këtë çështje. Ju kum përgjigj gjitha ftesa për takime, nuk më shkon ato detalet se ku po mo takimi, kur u bë ftesa, çu u bë ftesa, krejt ka qenë qëllimi që vendit me dho institucione, vendit ketë stabilitet politik, institucional dhe mos të vazhdohet me këto blokada. Megjithatë, kërkesa jonë ka qenë e qartë,
fillimisht marrëveshja politike dhe pastaj ne t'i dhojmë emrat, sigurisht emrat e dinitetshëm që i kanë gjitha atributet dhe karakteristikat e nevojshme që me qenë president apo presidente e vendit që me reprezentu vendin në mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk kemi pas marrëveshje paraproke politike, është kërku emri, fillimisht kanë thonë nuk do të ketë emra subjektit politik, kanë propozu një emër, pastaj kanë ndërruar emër, kanë dalë me 2 emra dhe unë e vrej edhe sigurisht shihet qartë, tash më veç është konstatu që nuk ka pas një vullnet plot politik nga partia fituese që vendit me i dho stabilitet institucional. Nëse s'kish me i pëlqy marrëveshja me Partinë Demokratike, ka pas mundësi me Lidhjen Demokratike, ka pas mundësi me presidenten dhe për ma tepër nuk e ka ftu fare as në biseda Partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Tash, ne e shprehëm qëndrimin tonë, ne e dim që janë ndërgu disa shkresa, a do t'i trajton gjykata kushtetuese si të pranueshme apo të papranueshme në gjykatën kushtetuese. Çdo vendim që merret nga gjykata kushtetuese gjithmonë ka qenë i respektuar dhe i zbatuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Unë besoj që presidentja e ka analizu mirë veprimet e veta, ka vepruar në përputhje me detyrime dhe përgjegjësitë e veta, megjithatë vendimi i gjykatës kushtetuese është i pranueshëm për Partinë Demokratike të Kosovës. Ne mund ta komentojmë, po me interpretu kushtetutën është vetë gjykata kushtetuese. Cila do të jetë data e zgjedhjeve? Cila datë që të caktohet nga presidentja e vendit në përputhje me afatet ligjore dhe kushtetuese? Po sigurisht se ne nuk zgjedhjet janë totalisht pa nevojshme. Janë të lodhshme edhe për shtetërorët e Kosovës, janë të kushtueshme edhe për reformat, edhe gjitha zhvillimet tjera, për te që e kanë edhe një kosto financiare. Mirë po, asnjë parti politike nuk ka mujtë me dho vendit president për jashtim partia fituese. Gjithë bashk, ne nuk kemi mujtë me zgjedh presidentin. Lëvizja vetë vendose me cilën do prej subjekteve politike ka mujtë me dho vendit president. Megjithatë, nëse kemi mri, e tashmë është e qartë, ne po flasim për datën kur do të jenë zgjedhjet, se është zgjedhjet më janë pashmangshme. Partia Demokratike e Kosovës i ka strukturat, i ka organizimi, ka të gjitha dhe unë jam i bindur që do të kemi rezultat shumë më të mirë se sot që kemi pas me 28 dhjetor. Do ta keni atë rezultat zotëri Hamza që do të mundi pas zgjedhjet pra presidentit, duke marrë parasysh që kush mundet me brinj 80 vota mas zgjedhjeve të reja. Sot do të me pas qartë që koalicioni i ardhshëm qeverisës për me pas stabilitet do të me mendu qysh me pas 80 vota. Ju keni ndëgju deklaratat. Fillimisht certifikimin e rezultateve, pastaj konstituimin e kuvendit, qeverin, marrëveshjet ndërkombëtare, buxhetin dhe presidentin. Nuk shkon ashtu. Domethënë nuk është çështja e presidentit që mundesh me adresue sekondat e fundit. Domethënë është çështje serioze dhe duhet trajtohet seriozisht. A ka pyetje tjera? A kemi qenë kandidat për kryeministër? Është ende herët pa u caktuar data e zgjedhjeve, ne do të diskutojmë brenda strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës, do të shikojmë se si do të ecim tutje dhe në organet e partisë do të merret vendimi. Koalicion para prag do të keni koalicion para zgjedhor në subjekt? Ende nuk kemi filluar ato biseda. Faleminderit shumë. Zoti Abdigjiko, a mundeni një prononcim? Që zoti Zema i jep prononcimin e për pranishëm me ta kjo. Diskutime zyrtare për datën e zgjedhjeve. Arritet një vendim për përbashkët? Kur do që presidenti ja vlerëson parafatin kushtetues të rregullt brenda parashikimeve kushtetuese. Faleminderit. Të nderuara media, sapo përfundoi takimi me thirrur nga presidentja e vendit. Sikur se e dim, edhe presidentja u sqaru se nga mesnata dje ka fillu veç afati 30 ditor, pra është humbur mundësia me u zgjedh presidenti apo presidentja në afatet kushtetuese. Rrjedhimisht presidentja pra ka vepruar mbas të obligimeve kushtetuese që ka, dekretin për shpërndarjen e parlamentit vendit. Njëkohësisht sot pra jemi pyet për datën e zgjedhjeve,
dhe për veprimet që pasojnë matutje. Që thëmë drejtën, nuk ka diçka të re, pra jemi në autopilot, thash edhe ma herët, të gjitha veprimet tani e tutje janë pjesë e obligimeve kushtetuese, normave kushtetuese. Një shije e keqe ishte mos pjesëmarrja e vetëvendosjes me partnerët e tyre qeverisës. Kuptohet edhe lista serbe mungoj në takim. Është e pa kuptim mos pjesëmarrja e tyre, ne opozit, kur s'jem pajtu me shumë vendime të presidentes, të qeverisë, me shumë situata dhe prap kemi përfaqësue në takim të partive politike, mosarja e tyre sot qoftë edhe me mendimet kundërta, për t'i ballafaqu, për t'i paraqit ato në këtë takim, që është më i larti i mujshëm i partive politike parlamentare me presidentin e vendit për një temë kaq ndihshme, është një lloj fyrje, po them, edhe një herë për vendin, për Kosovën, për institucionet. Kujtit ju kanë përgjigj në takime kryetarët e partive opozitare një nga një, edhe shumë herë ka pas konsulta, mosarja e tij edhe atyre që mungun sot nuk është në rregull. Mendoj që edhe adreshimin gjykatë kushtetuese është edhe jonë një fyrje në vete, një talje, një hajgare me proceset. Ata mas miri e dinë që afati 30 ditor është i tillë dhe e kanë ditë me kohë dhe kanë bërë hajgare, ju keni pa mënyra si kanë thirrë shanca dje dhe sjellja e mateme nuk është rregull, pa është vërtet gabim për anës tyre. Për mandatin zgjedhje. Dëgjoni, në çfarë do situate do të harrojmë një lloj minimum deri të partisë të institucionit. Pra edhe kur fiton edhe kur humb. Askush që ka faj vetëvendosjes për sjelljen e tyre edhe për ato që ja kanë sjell vendit. Pra kjo situatë që ka ardhur është rezultati i tyre. Edhe ata është dashur të vinë në këtë takim, aty thonë pikpamjet tyre qofshin të kundërta. Sa i përket datave, janë opcion datat prej 5, besoj 12-19 prill, mund të ketë ndonjë datë tjetër varësisht prej zhvillimeve. Ne nuk kemi një datë preferuar për shkak se e kuptojmë se tash jemi edhe një herë përsëris të fjalë, jemi në autopilot, pra nuk ka më askush kompetenca përposh kushtetutës, normave kushtetuese dhe afateve kushtetuese dhe ne respektojmë që çdo datë nga këto data. Ju faleminderit media. Do të jeni kandidat. Kështu pra, po pritet të caktohen zgjedhjet e reja, në anën tjetër gjykata kushtetuese ka një lëndë për ta shqyrtuar, por le të kthehemi pak absurditetet të seancës të së enjtës. Si më thonë, para se me një seanca në oborrin e Kuvendit Kosovës, veç nisi absurditeti. Ishte një moment kur Blau Konjufca ja premtoi votën Vjosa Osmanit, pse ky i fundit, ky i parë në fakt, nuk është fare deputet, pro s'ka drejt vote, është ministër. Ta shohim. Po vetëvendosja tokë të bën. Ishte propozimi vetëvendosjes. Edhe ta shecim përpara. Do ta bëj edhe më së miri, verzioni më i mirë është që edhe opozita ta bëj propozimin e vet. Mendoj që pyetjat që po mungon këto 2-3 ditë, bilema se nuk po bojnë gazetarët që unë po bëj këtë pyetje. Partitë politike, PDK-ja dhe LDK-ja më përmendën se do të përcaktohen nëse nuk e votojnë Blau Konjufcën, kënd do ta votonin. Për besë nëse e propozojnë ndaj emër, nështë edhe unë e votoj. Atë tjetrin në vend të meje. Po kërkush nuk po propozon. As PDK-ja, as LDK-ja. Jam shumë kurreshtar me ditë kush është ai që ata do ta votonin nëse nuk jam unë. Edhe vetëvendosja do ta votonte, për mos më shkon zgjedhje. Po do të më nxjerr një emër ata, për më na tregu kush është ai nëse nuk bëni vetëvendosjes. Sepse jam i bindur që nuk do të mund ta propozojnë një person neutral apo një. Si parti mundeni me propozuar ju edhe një emër. I keni edhe 33 nënshkrime, pse nuk e bëni? Nuk e bëjmë. Gjithë janë propozuar formal nga partia. Nuk e bëjmë sepse do ta propozoj opozita. Ç'është logjika e kandidata nuk konsumohet të tjerë. Opozita nuk propozon një emër, a do të propozon një? Atëherë do të shohim, atë vazhdojmë sipas procedurave. Po pse kemi lënë është që opozita ta propozojnë një,
ne tonin dhe pastaj të vazhdojmë me... Tentu me mbledh deputet, pra me siguru votat e tyre që me votu nga opozita bëhet fjalë dhe çka nëse LDK po supozojmë e kandidon Vjosa Osmani, na do të tërhiqen ju. Po nga 2 herë ka taku kryeministri Kurti lider të partive opozitare. Natyrisht ja ka kërkuar mbështetjen. Nëse nuk e kemi mbështetjen, ata do të dalin me emrat e tyre. Unë nuk e përjashtoj, ka shumë njerëz më të mirë se unë. Ka shumë njerëz më të përgatitur se unë. Le ta propozojnë ata njërin, po le ta propozojnë. Po pra, Vjosa Osmani, ose këndo që dëshirojnë. Edhe unë vetë kom e votu. Po ata nuk po dojnë me propozu. Dhe unë konsideroj që nëse nuk e propozojnë, nëse opozita nuk e thot asnjë emër, qoftë edhe një neutral në të gjenë, atëherë kjo është përcaktimi i qartë për me shku në zgjedhje. Nga ona opozitës, jo nga ona jonë. Nëse nuk kam kundër kandidat edhe nuk kam që mund 3 rundet sonte. Ja thak gjërat kryesore. Ndryshe prej Glaugut, se Glaugu tash pak në entuziazëm, abdin nuk qëra, për një me nuk i lafa edhe Glaugut arbër sepse u folke për president, u folke për një minister, se të ke qka është. Po nuk e din, do më thonë se të hup arsye, të hup gjithë qka dhe tha e votajt Vjosen. Aktualisht është kandidat për president, si pas vetë vendosjes. Edhe ministri i punëve t'jashtë shpitarit në detyrë, se kuvendi është përbë. Po, do më thonë, është te për luk njerë për njerë situata. Mo Glauku do i me votu Vjosën si deputet. Po, s'munët me votu si deputet. More del se i ka fitu 51% kjo bënë sa të... Po, edhe deputet. Po, që shjo më... Qëre, absurditetin se e këna po na, do më thonë zatë kësa jave, kjo s'ka ndodhë kur, do më thonë jo, në Kosovë, për nuk e dina i vend demokratik, që ka shku derin këtë mos. Do më thonë, djem shkrujta bile thash, a ka dhe nëj profesor të juridiku, le del mërën le të full, nëj profesor le të thot, hej, moni mërë se kjo është gabim. Jena tu i mësu të student, da së tu e zbëna, pëtën se pëtut mjë morë shambull për budalak, për sene budalakishe. Ndryshe ke deputeti tjetër, do më thonë këpër një me deputeti vetë vendosis, prej listës Guxot, që jem bash, në zërë kraku. Listën Guxot ka themelu Vjosa Osmani. Po, tani u po presidente, u idhnu me Danika Gërvallën, edhe me fatën... Tash nëzër Kroku është i listës Guxot, por që është në vetë vendosje. Po, do më thonë është deputet. Qëka the kë? Kë tha, nëse vjen puna, s'po dhja me ta halzu, të ndjekim një herë videon edhe këthejmi pas taj me komentu pak me arbër. Cila parti? Jo, s'ka qëndre. Nëse vjen puna, unë e votoj për. A nive përzizin e ti? Nëse vjen puna, kjo nëse vjen puna, që me thonë nëse zotë e lëshëna, që qysh vjen puna? Për me ardhë puna, do të deputet minicu, do të 30 në nshkrime. 30 në nshkrime. Që nëse vjen puna, si të shme pru punën. Ty Vjosat ka bot deputet, me apru punën, një nëse vjen puna, puna pja lojt zjen. Qërë, kë ka visi një gabim, një shkari e kështu që është e bo, se nëse vjen puna, ti thu për shamull e kapi armën. Po, nëse vjen puna. Sa adin nisë lufta, ta bon armiku, nisë lufta, ti nuk e bjen punën të. Po, do më thonë, ata synojnë do më thonë me të sundua, edhe vjen puna. Ama nëse vjen puna, ti ke mu bo Vjosa presidenti, mi thonë, për ti aty për me pru punën. Ty Vjosat ka qua aty me ja pru punën. Ti që se ke pru punën, ti se ke kry punën. Këta të ishin me parasit, që demek situata shumë e jasakëns, me abdin ju se dini sa... Nëse vjen puna, nëse edhe vjen ajet, e zbrit në gëllë. Mudo kësi pjo mungën 2025, ta me thonë opozita apo e blokona. Vështë që ta së një thëshin kështu të qysh, opozita sa Mustova me blokon. Mi aloni sa Mustovës, mi thonë moje ti si të faj. Do me thonë... Amo që janë veç pak, veç edhe një element që të shkurt, se prom... Fatmira Kolçoku ishte kandidatë për presidente. Asa ju duheshin, ashtu si që duhen çdo kujt 30 në shkrime, se qëta lista u Guxot këta jenë, nuk e di çka jenë ta. Do të thonë Haxhia Avdyli, i cili e ka bërë deputet Vjosa Osmani, është i listës Guxot. Haxhia Avdyli e ka qitë në shkrimin për me bo kandidate Fatmira Kolçokun. Mja plotsu numrin vetëvendosjes për Glaukun. Ose këthën shkurt dhe shqip mja ngull Vjosa Osmanit, Haxhia Avdyli. I Guxos ja ka qitë në shkrimin Fatmira Kolçokut. Qëta Guxot? Qëka janë këta? A janë lista, a janë
Vetëvendosja, çka janë këta? A din kur thëshin LDK-ja se e kanë bo Vjosa Osmani? A din kur thëshin LDK-ja për Vjosa Osmani? Dhe kiç kjo u kon listë shpresës. Edhe mos harro kiç të nxorrin dosin me 24 orë, me bumi mbledh bashk, domethënë janë 24 orë. Është 24 orë që ti mundesh si dokumentar nesër me site me thonë çore djalë jam, çika jam, që shtë një farë kohë, pa të ndodhë. A dini u konë një farë pëta lokë dhe a i tëtë ku shëkuj në zirë krako. Qëre, lista gudzë dhe më thonë krejt prej listës gudzë janë njerës që i ka kopë Vjosa dhe ka thonë hajde me mu se ti të bosh politikan. Po i ka bo deputet. Po, dhe më thonë natë vakt. Kur i konë shpresa e popullit. Po, kur i konë shpresa e popullit. Tash dhe më thonë i kanë shu të na shpresat. Tash bile i misha do më thonë dhe për rjetët sociale të nisëm një iniciativë, ngreti protest, për mos me dalin zedhe. Unë e menoj si këtu protesta mundin me organizu vëqë Vjosa dhe VV-ja. Do më thonë, a i mes me dalë zedhe. Po këtë dura vetë vendosis është, hajde s'pëdojnë, ka pedin që e kanë bo bërla. Po, a jam i thonë tash po dalim, se tash fajtorin e dina. Ja, predvis pak se kur ma të sartë se këna pas, do më thonë këtu, barë në zes, jena mununa. Arbër, edhe në 2025 një namunu ka dalni se që tu nuk kam faj këta, jo me listën sërbë. Mine herë të nëzitësin këto në cini të gjetë. Edhe që për para të znasken që i dhe se thëshin kur të vjen puna me zgjedh presidentin, ade diqysh e marrëshin sigur ka më konë Knej Vjosa Osmani, Knej ka më konë spëtina e kush i nivellit në profesor doktorit New Yorkut. Erdhë puna që janë në gorë për presidentin kina pos Glaukën Njufcen, edhe Fatmire Kolçokën. Po dështej sepse dështej. Ata di kemi video që është dështej. Me këtë rast, po e ndërpres këtë seancë dhe natyrisht që do ta vazhdojmë në qoftë se plotësohen kushtet. Faleminderit dhe shihemi në seancat e radhës. Tash Glaukën Njufca, duke qenë se e dinte se ajo që po ndodh është veç një cirk, me ironi ju tha gazetarëve se gora me Fatmire Kolçokën është e hapur. Do më thonë e para ke kur mbledhen për kalimin e amandamenteve, miratimin e tyne, edhe që ndryshoj komplet ato rjedha, LDK-ja tha po ja unë bështesim, bile the Gelumiri hekni ato... Nuk bëhet pa listën serbe, ata... O, ajo, këtë u dike, edhe u dike që s'ka mu zedhë presidenti, po këta do ishim i bode me të blokojnë ana Vjosën, Vjosa dulë në nëzez, adin kish flejt pak, edhe visi sua tha, a që shtu po të nja, një shpërbëj këtë. A vedin, edhe dhe më thonë, këta dyën të lujtë me zveti, viktima janë popullin të kësyrë. Të gjanë që kam e na dështu emisioni, sepse deri dilën jem të që Vjosa Osmani e shkarkon Albin Kurti. Po, do më thonë për me qartësu për publiku. Ose të bënë, të bënë kështu për shtetit. Për me kuptu publiku, do më thonë, na jemi të inqizu dit e premte 6 mars. Shka ndodhë 2 ditë ashve ka më të transmitu emisionit të djele në të 7, do më thonë me 8 mars. Që i bjen urimet e të marsi, mas pari, edhe... Dita e gruas. Ta është komë më di që Vjosa bashkë që ditë në zëjet, unë jem të tu që e dëbën. Edhe urime 7 marsi, mësusit të kitë kësajna, adin se vis një mësus është këtë, si din me bosë që shtu. Se të më thonë kushtetuta është e shkrume, po është një mësus, si din me marë kushtetutën e me thonë që sa i bëj. Adin kësëre se ta. Po, edhe urime edhe di. Unë eftoj presidentin aktuale Vjosa Osmani për vetë përmbajtje. Rrisja vetë vendosje është parti politike e Kosovës, i dojtë Kosovës, i dojtë Gorës. A ti po tu dhe që mundet me... Po, ja. Eskalën si do. Ata këshiltorë nuk i djekje, po. Këshiltorët e presidentës. Ato, unë jim të tu që deri dilën, kam në dështu emisioni, ato kom në ti që kanë me arrestu dika në qak. Problemi... Ato ishin fire. Po një pëtej për përmbajtje se për një merë, këtë ka demokracive të vendosja do të me marrë pjesë në zhjede, nuk dhe më shpovë. Problemi është një diskal, do më thonë se unë e lusë për vetë përmbajtje Vjosa Osmanin të pakten deri javën tjetër, si të inqizu në emisionin tjetër.
Jo të shtunën, mos e bën sot të shtunën. Ma shumë e kom për emision, si shtu le tako. Po, mëre, për mu nuk është si më prek në i sen, do më thonë, kështu veç le të vazhdojnë. Qërë, para se me, kur erdhen herën e dytë arbër, do më thonë që më ledhen në kuvend, pra për me post të qartë publiku, më ledhen për amandamente. Sa dush më në, asun se kom qartë. Po ledhen për amandamente, u dike se s'ka me kalu e krejt, e lujken sa të lojën e vetë, do më thonë na për shumë hajgare kënina në për statusa në Facebook, sepse dishëm ku jënë të dalë krejt, edhe ata e lujshin serios, pa kesh kërkush, do më thonë mojshin fjalime, Albelina Aziopike, këtu amandamente i ka sjellur presidentja, pa nderit, ndështë amore prezize, ja bëjke atino, edhe do më thonë, kërkush nuk keshke këtu, kërkush nuk theke, jena të bumërë situatë komike na këtu, atin ka me metë kjo në video, i njëzot, edhe tash u kryqë që ke seancë, edhe thanë, këna me thirë tjetërën. Po, në tjetërën i prunën dy emrat, vlau konjusën edhe. Pa të mire Photoshopën. Ku qysh është të vinë kry. Edhe një diska. Hina në Wikipedia. Po. Hina dhe kontrolloha Fatmire Kolçaku. Do më thonë, ka vis një resht. Shqiptare nga Kosova, deputete e Republikës në kuvend në Republikës së Kosovës. Ju lësë gjithve që keni informacion, me hi edhe me shtu biografi, se nesër mas nesër e kena presidente. Po, jo more, po hinë Amerikanët, hinë ambasadat, hinë ka respekcion, kush ka kandidu, edhe ato është ves një resht, është marë, abden nuk bërë. Shqiptare në sa, më kështë e fajmi është shqiptare e Kosovës. Edhe tjetër qka deputetin. Ves një fjali, ves që kjo fjali, kitë me një fjali, mos e ka shkru vetë se dikun janar, shkru kjo frizerka. Janar ke editimi i fundit. Do më thonë se e këshim bo, sikur me pas dit ke i ka thonë, diko shem fund. Se ki më bo president, frizerka i ka thonë. Edhe kjo ka thonë, ma, tash para në frizerka, kur ti thot, atin s'fara hati e tash që edhe kryeministër Albini, ti president. Tash në plej ratë. E se tash, jena kejtë shpia ratë. Ka edhe një moment. Kur erdhen për herën e dytë. Mos na ikë që këmë. Kur erdhen për herën e dytë, Bljauku edhe Albini ken ullën, kur një gazetare i drejtohet në humor pak prej nalt, se jo në lodhe gazetarë të nej deri vonë natën, edhe ju drejtu tha kush përfiton. Ta ndjekim videon edhe kthejmë me në herë. Bljauku a Fatmirja. Gara është e hapur. Edhe e forse. Tha ku një sa da gara është e hapur, që atin është gara e furkja, si djetës. Ama para se me thonë këtë sen, Konjufca, apo një njëtën video, po, Albin Kurti me që shtë të këqy nalta, qërke orën, se ishë ora një mlej. Po besoj mujna me shfaqë që të videon, do më thonë nuk dhjetë a këqyr orën, a kamerën e kuvendit, ose orën, do më thonë, dikush kishë bua i garët, a në kishë thonë të i këqyr punimet, që shë i kanë dresë. Këqyrke kështu, durët kështu, edhe këqyrke t'i shka të najtë. Jo, të ashtu shumë mirë, për bëna, ju nalë, do më thonë, u nalë zëzim filma, ma e forta ke, do më thonë, kolega këtu, Halili, na tha si menova dha si është e ja, nuk i kishë ditë që ke për një që ka ndodhë për një me. Mujna me shti në rubrikën e jaj. Se në ashtë talë s'ka ndodhë. Po. Po qanë kejtë kë hajgarallak që ndodhë në kovendin e Kosovës, unë po insistoj me këthy veç pak seriozitet, sepse me gjitha të ishte dikush dinjitëz, ishte një deputet me fjalim dinjitëz, ishte dikush i nxonte deputetit kuvendit, përparim Gruda, deputet i Partisë Demokratike të Kosovës, po pa morë parasysh është i Partisë Demokratike, i LDK-s ajo, kësa i vetë vendosës i sholla në i herë del dikush katë serios si përparimi, e mbojtë një fjalim dinjitëz në kuvend Kosovës të cilin njoftoj ta ndjekim. Po dalë të çështjet konkrete. Ky kuvend funksionon sipas rregullores të punës vetë. Kryetare, ky kuvend funksionon sipas rregullores të punës. Dhe më lejoni t'ja lexoj rregulloren e punës çka thot për këtë rast. Thot seanca se ke lexu. Ndëgjoj tash se ke lexu. Tash kur ta lexojnë është se ke lexu. Se ke lexu. Seanca plenare për të miratuar amandamentet kushtetuese.
thirret brenda 2 javësh nga marrja e vlerësimit nga gjykata kushtetuese. 2 javë. 14 vjet mbrapa jena. 2 javë po thotë, kryetare. 2 javë. 2 javë seanca për miratim. A jena në seancë për miratim na? Fala, jena në seancë për miratim. Po thotë seanca për miratimin e amandamentet, që është kjo, thirret 2 javë pasi merret vendimi i gjykatës kushtetuese. Na jena 14 vjet mbrapa. Fol me qytetarët, para qytetarëve, jo me mua. Unë po flas me juve se ju kujdesni për rregulloren në seancë. Drejtoj ju qytetarëve, jo mu, të lutem. Pse jo ty? Pse jo ty? Më fal. Për që të rregullore kryetare, kujdesni ju apo? Ju jeni autoriteti final i çdo kuvendi me interpretu rregullore. A është kështu? Nëse s'o kështu thuma, është kështu. Prandaj po drejtohem ty, si kryetare e kuvendit. Pse lejon ti me ushkel rregulloria e kuvendit? Pse lejon ju gjithë se ti pas ke lexu? Po se pas ke lexu mi po thot 2 javë, jo 14 vjet. Do të thotë për këtë fjalimin që e mbajtje, ka pas paraprakisht edhe në komision parlamentar, ku të e ditë që vetëvendosja mundet me përdorë këta se ke ato Adnan në Rustej me kënë do që shtu. Mujnë me përdorë këta mi thonë, jo se për dëkëja si farsene, po këtë më thonë ju tha decidivisht që asë shumë interesën për PDK-n asë kur gjë, unë si jurist nuk muj me e bo që ta. Do më thonë e mbrojti profesionin ishte absolutisht dinjitëz. Do më thonë edhe për herë, s'po di, do më thonë te për të ralla kanë qenë herët, që do deputet po t'ingëllojmë për një me opozitarë edhe dinjitëz në opozitën e vetë. Do më thonë, nuk gulla s'ka humor, as kur gjë, po doli do më thonë prej as deri në zhë, sikur në qëtë fjalimin që e dëgjum, që ju thejka Albolinës, a jeti për me mbojtë regulorën, që do më thonë e mojke për gjece, edhe i thejka asaj deputetes vëvës atja, për shetë se ki ledzu. Për mu është enigmatike, pse lëvizja vetëvendosje, kur ka çështje ligjore, jep fjalën shpresher Adnan Rustemit. Tash, për shkak se ja japim fjalën Adnan Rustemit, edhe asnjëherë nuk e çellën. Është absolutisht e them me kompetencë për juristi që është absolutisht i dopt në interpretimet juridike. Tash Simon mu dhemke gruda kur i drejtohej Adnan Rustemit dhe i thoshte kolegë se mendonte që është jurist. Adnan Rustemi nuk është jurist. Nuk është jurist, nuk ka të përfundim. Dhe që jepin me shku me folë për të komisione. E shë tani, shkencat politika, historia, diçka kështu, por nuk është. Ky ju drejteki kolegë se më ndeke që me qenë se ta ka ndonë fjollën si dush me qenë jurist, po qëfar juristi kë heq jurist. O qanë, Gazeta Nacionale funksionon edhe përtej kuvendit Kosovës, përtej zgjedhjeve, përtej politikës ditore. Gazetarë të në teren kanë bërë punë të madhe këtë javë. Fatkeqësisht ajo që i ndodhi, pra po shkëputemi prej politikës absolutisht krejtësisht momentalisht. Ajo që i ndodhi gazetarit Bërim Pacolli, ku sulmu prej 3 vagabëndëve, në krye me këngëtarin reperin të ashtë të quajtur Musi, të cilët e sulmuan në rrugë, gjykata themelore në Prishtinë e ka para burgus Musin dhe 2 shokët e tij vagabënd me 30 ditë para burgim. Ta ndjekim videon. Kjo ka qenë do më thonë video prej orëve të herta në mëngjesit këto. Për shkak se është seancë e paraburgimit, për caktimin e masës paraburgimit. Nuk lejohen kamera. Po, atje ka qenë do më thonë kolega jonë Riola Cacaj, si gjithmonë për këto seancat gjyqësore. Gjatë javës do më thonë që e po lajna mbrapa, ka qenë edhe tek seanca e
400 kg shit kokainës. Me që këtë soncën për sulmin ndaj Burim Pacollit, ka më ndjek prej Gazetës Nacionale, për çdo sonë që mbohet kemi me raportu, kemi me ndjek këtu. Momentalisht faza është, janë në paraburgim, kamerat nuk lejohen sepse nuk ka shqyrtim gjyqësor, kur do që të fillon shqyrtimi gjyqësor, Eriola Cosaj do të jetë në gjykatë. Por Eriola ka qenë në gjykatë edhe për rastin e 400 kg të kokainës bëhet fjalë domethënë për rastin e vitit 2021 kur në një depo në MC Food, domethënë një kompani vendore që importon produkte të mishit prej jashtë, janë gjetë në depon e saj, janë gjetë 400 kg kokainë të cilat kanë ardhur prej Brazilit, Spanjë, Itali, Shqipëri, domethënë portin e Durrësit e pastaj kanë ardhur në depon e tyre në Lipjan. Ndesimi pak videon është domethënë për mbledhje pak e fjalës përfundimtare, ka fol njëri prej të pandehurve, ka fol prokurori i rastit edhe gjithashtu ka fol avokati i njerit të pandehur kryesor në këtë rast. Propozimin e prokurorit për arsye se sa kam qenë para përgjem kë atëm ka menaxhu mu me terapia me krejt që kam menaxhu të mënë 2 sa kam qenë para përgjem që apos që atë me ditë pse ka tentu me pengu mu qëfar terapia shpipi edhe që ato terapia që mi ka përcil me mësit, me di qëfar mi ka ose. Nështë e ke kesh kuptu po propozime e mu? Që ato ta saraj, dëgjan. Që a i ma këzën mu, pse familja ta bjen, ornën, pse ato? Po, është diçka tjetër të sepse a gjykimit që dhe po propozohet me administru si provë, është a gjykimi formës preje, po janë njerëz që kanë hyrë marrëveshje për pranë fajësia dhe kanë hyrë atë çështje. Po vjen puna te prokurori, po hotë keq ato lidhën, apo tonë keq ato lidhën, shëntohet të pjesën tjetër ta dhënë fjalë formtare masanena. Kjo ka vetë për propozim provës. Rregull, është morë kundërshtime. Nëse kam shumë për forcaj. Rregull. Pandevit e Zëqeqirit. Të dhënë në shqyrtim gjyqësor, është vërtetuar se i njëjti ka qenë ndjeni dhe informuar për çdo porosi të madhe të bërë jashtëvendit nga zëvendës drejtori i kompanisë tani Pandevit për atë periudhë. Përfshirë edhe rasti konkret kur është gjetur substanca narkotike. Për më tepër, veti Pandevit i Zëqeqirit, gjatë shqyrtimit gjyqësor, ka përkuar faktin se porositë e mallit i ka bërë Fatem Brajolli, por gjithnjëherë me konfirmimin dhe provimin para praktë e tij. Gjithashtu, gjatë shqyrtimit gjyqësor, është vërtetuar në mënyrë të qartë se i pandehuri Fatem Brajolli ka mbajtur pozitin e zëvendës drejtorit në kompaninë MC Food nga viti 2012 deri në momentin e arrestimit. Nga provat materiale dhe personale, siç janë komunikimet elektronike, dëshmia e dëshmitares Mimoza Haxha, si dhe vetë deklarimi i pandehurit Fatem Brajolli, është vërtetuar se i njëjti pozitin e zëvendës drejtorit ka qenë person përgjegjës për planifikime, porositë mallit, kontraktime me kompani ndryshme për cilët të stokut, organizimin e departamentit të shitjes, trajtimin e porosive ndërkombëtare, negocimin dhe koordinimin me kompanitë furnizuese, përfshirë edhe rastin konkret kur është gjetur substanca narkotike. Po ashtu, secili në rolin e tij, në dashje, në linje me qëllim që si grup të kryejë vepra penale, dhe duke ditur se pjesëmarrja e tyre në grup do të kontribuojë në realizimin e përfitimeve financiare për vete apo persona të tjerë. Kanë vepruar në forma, role të ndryshme me qëllim të realizimit të këtij aktiviteti kriminal, ashtu që duke bashkëpunuar me persona të panjohur nga shteti i Brazilit dhe pas marrëveshjes paraprakive të njëjtit, duke shfrytzuar kompaninë MC Food, SHPP, aktivitet primari të cilës ka qenë importi i produkteve të mishit, fillimisht kanë lidhur marrëveshje me përfaqësuesit e kompanisë ka Brazilit për importin e produkteve të mishit të pulës të ngrirë, në brenditje se cilës është vendosur edhe substanca narkotike. Nga prokuroria konsiderohen si gënjeshtra,
të cilat i kanë dhënë mbrojtjen e tij, e tyre, e në fakt, si do ta shihni më vonë me videoinqizime, të vetmi që gënjejnë këtu janë prokuroria. Jo vetëm që gënjejnë duke folë, po nuk e thonë të vërtetën edhe asaj që i keni por ju, edhe na, në videoinqizime, edhe pse është bërë evokimi i deklaratës se ka dhënë sheqirit prap, të thirreni në të mos t'i besoni asgjë tjetër, shkelet njëri 7 dhe thuhet i kodit procedurës penale panim. Dhe gjitha ato që është dashur t'i analizoj prokuroria dhe t'i shtjelloj ashtu siç e obligon ligji e jo të qefi dikujt. Nderuar trojkues, është shumë e rëndësishme të vëmë tekst të veçantë në një çështje që edhe kur është marrë në pyetje i mbrojturi im, ju si trup gjykues i keni parashtruar një pyetje, dhe ajo ka qenë se pse ka rastisur porosia e datës 8/3/2021 dhe konfirmimi i kësaj porosie në datën kur ka zhvilluar bisedën me vajzën e tij, Erza Vrajoli. Okej, këtë javë apo dënë me përfull pak këtë punë në 400 kg, apo... Po, do më thonë, çështja është që paka shumë e kam po, do më thonë, i kemi ndjekë gjitha zhvillime që ka ndodhur, ka pas zhvillime shumë, sepse të njëjtit janë ende në paraburgim, do më thonë, prej vitit 2021, edhe bëhet fjalë për biznesmen cilët kanë qarkullu miliona euro edhe jenë të njohur në për gjitha. Një kohë pas raportu edhe në bajegi shumë për gjithë rast, po tani... Po, edhe do më thonë, si u ndru avokatën është e ki ndru edhe ti. Ja, i ka le përbëj se e di që u ndru këza shumë, palin mbroj se kështu, edhe është procedur që ka zatë këza shumë. Edhe jemi të shku drejt fundit, do më thonë kanë më dëzu edhe fjallë përfundimtare të tjerve, që të seancë e kom për cilë, do më thonë edhe une, të e marë parasysh që kom raportu për krimin edhe këtë kronikën e zezë ma shumë, kom shku mas nej me ndjek, pasi që une kom ndjek edhe si shikus këto, edhe kur ka shku Eriola, do më thonë, gjithë e kom për cilë kështu me vëmendje. Këshimi 400 kg kokainë është... Jënë të mëdhaja dhe e di si çdo verdikt i gjykatës, do më thonë, dikën me tregu a kam rri Kosova për një me u bo vend, sepse deri tash jemi kanë veç vend tranzit, do më thonë nëse vërtetohet që ajo ka në destinim për Kosovë, atëherë do më thonë... A krijohet kështu prej hulumtimeve dhe investigimeve tua që i ke pas deri tash për këtë rast, qysh tu ka duk që është që kjo punë? Paka shumë, se gjykata ka me full, për paka shumë... Gjykata ka me full, une krejt që ka mendoj, do më thonë, është që ka munges gëzat e madhe të asajna që e provojnë fajsin pas që ty në biznesmenve. Do më thonë... Po. Që ati kamioni atë që u gjetë me drogë? Po, do më thonë, sepse këta pretendojnë që kamioni, do më thonë, në kontejnerin që ka orë me malë, ju ka shti mishi, kokaina, droga. Vend të mishi. Po, do më thonë, edhe kamerat e sigurisë që ju në publiku këzavo, do më thonë, sepse njëherë nuk ju në gjetë, e kjo ka ndodhë, e ka përbo një farë skandali atë në gjykat, kamerat e kanë dëshmu pastaj që shefat nuk ju në kanë atë, nuk ka pas në farë, s'po di që me thonë trajtimit të veçantë të kutive me drogë, sepse do më thonë këta pretendojnë që nëse e këshin ditë që kjo është droga dhe e këshin pas për qëllim me unë da, atëhere kjo është nda dikun vesmas edhe ish bogati për me unë da, sepse nuk shkon... Në mund kamerat që në shfosh kanë mujtë me kalzu që nuk ka pas trajtim të veçantë për që ati... Po, do më thonë punëtor... Edhe që punëtor t'ju konë bajegit befasum kur vinë policia. Po, se do më thonë ata hinë punëtor njerë janë këtë në regull të usila, bëdin edhe ata thënë qelecit kuti, kur gjende droga, do më thonë ato njësë edhe reagimi i policisë e sene edhe arrestohen venë në gjarës. Gjithashtu do të me kuptu që kjo është punë me rrezik, edhe policia ka rreziku në shta ka thonë për humbum krejt sasina në isen, edhe reagimi ka qenë
ma përpara, sepse ka qenë me autoritetet e Shqipnisë dhe të Italisë, sepse lajmërimi ka qenë më herët. Tash çështja, si dhe gaj, tash çështja do më thonë çka unë mendoj kështu, sepse prap i takon gjykatës aja me thonë, është që rastet të njëjta, çka këta pretendojnë arbër, ka ndodhur edhe në Shqipëri. Do më thonë, e ke pas rastin e disa kilogramve, do më thonë, kokain, pa të folje Klodiana Lala, pa të folje për Gazetën Nacionale për çato raste, ku ju kanë zonë djali me banane, do më thonë, Ekuador, edhe ka prun përmes bananeve dhe kokain. Po çka ka ndodhur, do më thonë, a ju dënu edhe ju kanë gjetë edhe bisedat, edhe udhimet në Ekuador, takimet, do më thonë, ky u marrë vesh me një grup kriminal. Në njëjti rast, firma tjetër, do më thonë me banane, e ba Bostina, qaj Arbër Ceka i mos gabofsha ka pas emrin, ka Himburg. Baba i tij është arrestu pastaj për sasi ma të vogël, 10 kilogram kokain, u arrestu edhe do më thonë është liru, sepse prokurori ka dalë e ka thonë ky person as anglisht nuk din. Vjedhëmisht nuk ka mujt me bo që nuk mund është me bo tregti ndërkombëtare të drogës, do më thonë kur ti nuk din as gjuhën, as nuk i u thu kur as kur gjë. Edhe ai mbas të provave që e ka gjetë që kontenjeri i tina është e thoi një farë fjale, do më thonë këta është kontaminu. Do më thonë është kontaminu me demek që është pa dijen e tij është hap. Është hap kontenjeri, është hek malli, do më thonë me një vend, me veç me një pjesë, heket malli i mishit, edhe vendoset, do më thonë, kokaina në paketime e sene që mësë me u vrejt, sepse zakonisht të kompani janë në përvija gjelbërta, që në për dogana e këto, kalojnë sepse njihen sikur kompani të mirë besueshme, edhe që bojnë qarkullim për shembull të produkteve legale, apo sepse me shku ti me prun, ata normalisht i kanë me kontrollu edhe krejt. Po tash kom përcjell sa shumë domethënë dokumentare rreth kësaj çështje, sepse është pak edhe sfidë tani kur ti vet raporton për këtu, dhe do isha me ditë nëse një kompani për një me kosovare kishte qarkulluar që ka shumë e njohur, po edhe ish marrë edhe me si të veprimtaria, sepse ose këta duhet me konë super kriminela, ose të më thonë që të jemi të dënu njerëz të pafajshëm. Të dënu ose të mos dënu, sepse mos të prezumojmë kështu që ka me vendosur gjykata. Po, që ka me vendosur gjykata. Kështu që është rast mjaft interesant. Në të një dokumentar si në Shqipni. Unë e veç për pres vendimin e gjykatës, edhe gjithë qysh, dhe më thonë, unë kom kësyrë edhe kom komuniku për një me, kom kontaktu me autoritetet, dhe më thonë, me shku edhe në Ekuador, edhe në Brazil, me pas mundësin, bashkë me gazetarë të Shqipnis, që kanë kry dokumentare ma heret të tila, për me shku edhe me pa prej afer, sepse spjegojnë te për mirë që është të ndohë për këto porte. Bazën e ki, piknisën e këti raste e ki për... Fix. Edhe do më thonë po e presim e vendimin e gjykatës edhe të shojmë do më thonë çka përna qëtë kështu. Përderi sa prokuroria do më thonë ende që mos të lajnë asim bërz, prokuroria do më thonë pretendon që këta në grup i mirë organizum kriminal. Patjetër, prokuroria pak normalisht s'kish pas procedurë. Po, edhe do më thonë që tu e njëherë për njëherë, tash fjallë përfundimtare kanë me vazhdu prap me 14 mars, edhe kanë mu raportu prap këto në nacionale, keni mi pa për mbledhet prej këtyne seancave, edhe pastaj edhe fjallën përfundimtare gjithë pandehurve, palës mbrojtëse edhe vendimin e gjykatës kur të shpallin. Po, ndërkohë gjykata e ka shpall një vendim tjetër, duke dënu me 16 vjet e 6 muaj burg një person për pedofili, edhe atë Eriola ka raportu prej gjykatës, ta ndjekim videon për detaje. Me dënim me burgim në kohë zgjatër me prej 16 viteve, 6 muaj. Është dënuar me 16 vite gjysmë burg Blirim Sinani, pasi që akuzohen nga prokuria themelore Ferizajt për sulm seksual ndaj një të miturit të moshës 12 vjeçare. Vendimi u dha sot në gjykatën themelore të Ferizajt, ku kryetari i trupit gjykues në vendimin që lexoi tha se i akuzuari është gjetur fajtor për 2 vepra penale, pra 2 dispozitiva të aktakuzës që kanë të bëjnë me veprën penale të sulmit seksual. Sot pra me datë në 3/2/2026, trupi gjykues me vendim unanim në emër të popullit merr dhe shpall këtë gjykim. Të akuzuarin Blirim Sinani e deklaron pra fajtor dhe fillimisht i përcakton që për veprën penale nga dispozitivi 1 aktakuzës i shqipton dënim me burgim prej 10 vitësh. Po ashtu edhe për dispozitivin 2 aktakuzës i cakton dënim të burgim prej 10 vitësh.
dhe konformimi 76 paragrafi 2 i Kodit Penal Kosovës të njëjtit, pra i gjykon me dënim me burgim në kozgjatëm prej 16 viteve 6 muaj, i cili do të ekzekutohet pas pritshmërisë së këtij gjykimi. Trupi gjykues ka në përfundim se në veprimet të akuzuarit janë prezent gjitha elementet e veprës penale sulmi seksual, para pamëninin 229, paragrafi 6, me paragrafi 1, dhe se veprimet e tij kanë qenë në vazhdimsi. Po më duket ke dënim këza i madhë, sepse nuk kemi dëgjuar rastet e tilla shumë. Me siguri domethënë provat e kanë dëshmu krejt ato çka prokuroria ka pretendu, edhe Pa të reagim publik, unë isha në pushim këtë ditë, po e poshtë pa të reagim publik për këtë dënimin. Po. Me 16 vete, 6 muaj, burg, Oçan i ezaurum më duket edhe gjykatat, mos trimve në gjykata. Dalëm teren. Dalëm pak në teren. Qëre burimi përveç asaj domethënë ngjarjeve që ndodhen e krejt, burimi megjithatë nuk e ka nal punën në teren. Burim Pacolli, gazetari jon i palodhshëm i Gazetës Nacionale, ka qenë në 2 vend lokacione, domethënë t'i themi kështu, për me trajtu disa probleme qytetarëve që e kanë telefonu. Po shkojna mas pare me një prej çështjeve më të rëndësishme që e kom vrejtë edhe në rrugën Gjakov Klim. Domethënë kur shkon, është një muri aty që herë shembët, herë rregullohet. Ta ndjekim storin që e ka bu burimin në teren, edhe kthehemi prap, edhe flasim azërsisht. Ej, opa. Ua. Tash për shembull unë kaloj këtu, ballaki nuk shkon 5 minuta, tjetrin ka rrezan. Sa po vi, po më duket se ka bie më poshtë. Normal, po ti qërë kjo visi s'karon rrugë. Përshëndetje burem, në Volljak ka ndodhur shembje pjesshme një strukture betoni mbi rrugë duke paraqitur rrezik serioz për qarkullimin dhe qytetarët. Zona është vetëm pjesërisht e bllokuar dhe rreziku vazhdon. Po ta dërgoj edhe fotografinë. Anonim të lutem. Të merr po duket. Ua. Ndërkohë derisa të shkojna mos harroni, ki çto operimet e mia në terreni mund të thënë posta Easy, super customer service dhe super shpejtësi në dërgesa. Hajde. Okej, jemi në Volljak, njerëz, këshëreni. Veç edhe 1 centimetër ma poshtë me shku, është rrezik me usham krejt edhe qysh po e shihni është jashtëzakonisht afër rrugës kryesore. Knej ka qarkullim vazhdimisht edhe potencialisht mundet me nxon dikon. Ej, opa. Ua. Prej që ti kandi e ndret, e pas keni pamje alama qarë do me thonë, me qka kena të bëjmë. Këshëre. Absolutisht e të mërshme. Kalon shpesh kënej? Po. Sa shpesh? Ditë për ditë, shumë i rrezikum. Që sa është qështu? Që kjo është që 1 muj? Që 1 muj, prej qasoj periudës kur ka po streshën a gjona. Po, të ti ikim shpresat. Po, gjithësisht kena me qu deri në fund. Hajde. Respekte për ty, hajde, tëng. Fatkeqësia e vetme është që nuk jam ministër i infrastrukturës me i qitë sot. Logjistikën edhe kompanin me punu këto. Sa po është rrezik me kalu që i knej, më falë? Ball, edhe po është ball rreziku. Apo një është i rreziku me fëmijë koke? Qysh? Pej momentit moment, kjo po prit. Unë ra, ashtu është. Edhe s'ka kohë, s'ka 6 muaj që kanë rresh. Që 6 muaj e kanë qitë që të muri edhe me një? Ma pak me sa kohë. Kallëzëm sa është rrezik me kalu që i knej? Shumë, në ekstrem. Sidomos natën. Natën, pse po thu natën? Se natën së në vrejnë, nuk shijet. A një është i rrezikum kur kalon kënej se pej momentit moment po pritet kjo? Ta është për shembull unë kaloj këtu, ballaki nuk shkon 5 minuta, tjetrin ka rrezan. Po rrezikin po është vetë çush është. Rreziki është tani herët tu. Rrugë katastrofën. Se sa është kjo gjendje? Që kjo gjendje prej si ka pas vërshime të shiut. Rrugët janë katastrofë, domet janë të mëdha. Tani është i rrezikum që tu me kalu domethënë. Tani herët. Tani herët, rruga është shumë e dëmshme. Edhe është e keqja si kërkush s'ka marr masa për këtë. A ç'shto domethënë kërkush s'u do këtë, se ke po. Absolut s'kemi pa kërkon. Veç domet që ju bëjmë veturave dhe e shohim rrugën çdo gjendje. Unë udhëtoj shpesh realisht me të kallëzu drejt sa po vi, po më duket se ka bie më poshtë. A po, domethënë. Po. Se sa është ç'shto?
Qatër kur pat treshat shumë ta? Po, peqatirëshit, po. Realisht tom, se të njëra ka vjen tyra ato ma poshtë. Po një është i rrezikum? Po suhe që rreziki veç për shijet. Është një fare, ju edhe që. Pse po dhu? Në të ro që kjo po dhu që së shumë rrezik. Nuk kanë mësu sit me të. Tu kanë mësua? Ta pengon shikimin, ta është i me ndrejt sluj. Shumë rrezik, edhe që të pak i pas kanë qitë, pas kanë mush dozolë, se edhe këto akon tepër keq. Apo? Po. Një është i rrezikum kur kalon qiknej? Normal, po t'i këqër kjo visi s'karon rrugë. E vërtet. Ky muri që po qëndrën, do me thonë, nonën tjetër, qëre ku është qa? Krejtësisht, edhe kjo është që shpësheni shumë ofër shambjes. Rrezik permanent. Kena me provu me eron kontakt me nejkon për ministrisë, gjasat jenë minimale që na përgjizet, kena me provu përap nesër, hajde të këshyrëm që ka për na thojnë? Okej, unë i shkruva që, mirëmëngjes minister, a mund është një prononcim për muret në shambje në Voljak, rruga Klin Gjakov. Ja kum qu fotën, ja kum bo prej moment pritet me ra, inshallah e trajton me emergjencë. Si do qoftë, na kena me provu prap tashti me thirr nëse e hap telefonin. Ministri i infrastrukturës zoti Dimal Basha, shkojmë, erën e fundit më ka bo blok në Facebook, të këshyrëm tash. Nuk e hap, me mujt me gjithë ku është që tashte, ku e pen kafën e mëngjesit me i rom fije. Ngëm, nëse nuk trajtohet që kjo me emergjencë, nuk e di çka tjetër kish me qenë prioritet për ministrinë që tashte, e pa gjendjen prej moment mundet me raja. Fotën ministri e ka, e kontaktum, i shkrojtëm, nuk e hap, shpresoj që të paktën mos me pas në incident edhe me reagu para se me ndodh ndaj fatkeqësi aty. Gëm, na kena me provu apet, kena me këqyr çka po ndodh tashte, potencialisht kena mu mënu me gjithë ku rëndi Malbasha, ku qëndran, edhe me shku me marrë një prononcim prej ti gojaresh nëse është e mundshme. Unë jëmë bërim pacolli, mos harroni me që ta mërë në gjenin kejt platformat, siguroni një follow. Kjo pra ke edhe që ka folshin qytetarët, m'la për shtypja të një qytetarë që i tha jena mësu, do më thonë tash, apo din, ju kish bo syni njëjt atina zi herë shembet, ajo herë rrezikon jetën qështu. Për pos këti vendi, burimi ka qenë edhe në Mamush. Do më thonë në Mamush, dikun nisë... Dimal Basha u konë në Mamush? Nuk e ti. Gjako? Jo, Dimal Basha hala s'ju ka lajmëru burimit. Ministri i infrastrukturës është. Po, hala do më thonë nuk po i lajmërohet për çështjet kryesore, edhe për çështjen në Gjakov Klim i ke shkru prap burimit, do më thonë prap s'ju ka lajmëru. Kështu që nuk e dim ende çka i ka met hatrin ai sen, do më thonë Dimal Bashës me burimin, por presojmë që i rregullojnë këto mosmarrëveshje. Princesh në shtatë po do më bo, se nuk e parlamentar ke. Po, ministre kemi bo. Në Mamush ke çështja do më thonë që 100 fermerë, sipas asaj që ka raportu Burim Pacolli prej terrenit, e ndjekim tash storin, 100 fermerë po kanë vështirësi me shku nëpër tokat e tyre bujqësore, shkaku i gjendjes së rrugës. Ta ndjekim bashkë. Ky rruga gjena. Qëre do më thonë eksperienca me kalu knejnë? E ka qenë 2 kamiona zallë. Sa me kry punën. Që kjo këse nuk ka as shtyll, as drym, as zallë. Livor, s'ka iq. Vetëm lë pjesht është. Si kalon, e mirë, a e kena kryetari këto? Burim, vetëm ti e bën këto rregullimin e rrugës Mamush që janë zërë bujqit e Mamushës. Fermerët në Mamush janë në një situatë të vështirë. Rrugët nuk mirëmbohen fare nga komuna dhe fermerët nuk mund të arrijnë në tokat e tyne me automjetet e tyre. Për më tepër me qenë se tani është verë, fushat dhe serrat duhet të kultivohen. Okej, mi pas ka që do foto, ko gja keq po do këtë rruga, hajde shkojna gjena ndërkohë, derisa të më rejna mos harrëni, operimin tem terene mundësëm posta, izi, super customer service edhe super shpejtësi në dërgesa.
Okej, jemi të rruga e të Roshdës në Mamush. Kjo është veç fillimi i rrugës, do me thonë. Këshëreni situatën, në të dy anët ka sera, normalisht këto shumica, pjesa më e madhe e banorëve merren me bujqësi. Valla kena ara do mjellë do spanash aty, edhe plot fermeri janë që i kanë serat e tyre. Kjo rrugë gjendën e rrugës që shtosh, s'kom këta me shkalldu hiq. Që e lija diku 3-4 vjetë që shto kjo rruga. Që 3-4 vjetë? Po. Hajde kënej? Qëre do me thonë eksperienca me kalu kënej, me... Qysh po ja delni bake... Qysh po ja delni minzi, këtu është apet diku dejnë diku mirë, atje diku 80 cm felcion që u qelë gropa pishivit. Jo, ko maket se qëto kjo po është maket që ka manalt. A shkojna bashkarisht? Po, bon, me një. Po shkoj me pick-up të bakit se garanti jemi së në përballon kënej. Do me thonë e pa mundër është me dollë me... Pa mundër, po kanë gjinja që sera kanë nevoj me qo ple, glase sena për me mjellë fushën, për momente nuk mujnë... Po, sofermer prejkën prej kësoj rrugë? Derin diku një 50 jonë, po qysh e ka vazhdu kjo rruga derin fund, që e kanë kry para 3 vjetë, një 3 km është, jonë përmi 100 fermer. Po mëri para një 2 vjetë i ka riparu kubuna njerë, e ka qitë një 2 kamionë zalë. Sa me kry punën, po qysh duhet mu bo kjo rrugë, uji me shku diku ka reka, adë një kemi reken, kjo uji veç po flen këtu. Ta është u shpras, se s'ka lakshti, shi. Kur bjen shivi, kjo bëhet orash me ato, s'ka teknik që i kalon këtu. E sa ju dëmë të njuve si fermer me të mbjellura, me humbje? Mas pari pi me e menis, s'pun po mujë me shku me punë në fushën. Ju sigurisht varen e për kësoj punë, keni bërem primar. Po, kretë me bujci këtu, Mamusha 80% janë me bujci, po. Do me thonë këtë rrugë? Kjo rruga lidhët e lani e vazhdojnë, që kjo pjesa nuk ka as shtyll, as rrym, as zallë. Livor, s'ka iq, vetëm lë pjesht është. Këto s'di kumina duhet me dal njerë vetë. Me po gjendjen. Po bëhet vërshimet, po bëhet dom, fushës. Tash jemi me bujqësi. Tash, dhe me o konë para një muje vërshimet, ka bëhet dom edhe shumë jo. Ama kjo shivik, ko që bëhet verës, dhe me kretë fusha shkon hava. Sa ju dëmë të njuve financiare? Ka kush s'po logarit këto? Po. Jo, ato s'kemi asi. A ju dëmë të në shumë? Po dëmë të orë, ta shku po asjet, shkam me bo. Qysh me shku? Jo po ashtu jeni një fermer këto që keni sera? Po. Ka gja shumë paska, janë qëto krejta? Po, qëta janë të mjetë. Ka zëmë sa e ki sfidu se me i kry këto të korënat, mbjellënat, të morë parasysh gjendjen e qësoj rrugë që kjo ka... Qësaj rrugë, kjo rrugë gjenem. Këto duhet me regullu, duhet me qërë një kanal, me shtin që tu inë, që po vjen që kryesor, bare që tu. Që ajo që vjen. So po e keni shtirë, jo, personalisht? Shumë. Unë e kjerë s'kom, aman, kjo vlavi, ata tjertë, kanë problem, shumë problem. Po e sheni njerës, do me thonë, këto jena hala 300-400 metrat e partë rrugës, e kemi të pa mundur me kalu, me pick-up, që po e sheni sera ka në anën e majtë rrugës, vazhdën tutje me pas, që kjo është rruga prej cilës preken rrëth 100 fermer në Mamush. Ka atje tokë batall. Tu veç për paramendoj qysh mundet me qenë dimret. Po dimrit nuk kalohet iq. Rritësisht e pa kalushme. Shtyllat e elektrike qysh janë, që po shështë i vetë, me shtyllat e kulmit. Këtë duhet më reparu, me kanalizu, edhe me qitë sistemin e elektrikit. Para 4-5 vjetë kjo vjene u konë kretë batall. S'ka pas as rrugë, as serë. U qenë rruga e ka një serët, po mu ushtru zallë, ale ka mu ushtu bujtësia. Po qashtut, pa rrugë, pa sen, nuk shtohet. Bile rinia po shesh edhe t'i vetë, edhe për Mamushës janë mungë shumë. Që po shkajnë gurbet, vënë se me nëze rinien këtu me punë. Si do qoftë, na që dashte kena me shku të kryetari i komunës së Mamushës, edhe kena me pytë, a e kom plan me ndërhy këto, kur e kom plan me ndërhy, a ko far plani dinamik për këtë rrugë, në këtë gjendje kë ka mëti. Jo mëtin, faktu kur asfalt nuk ka pas. Hajde, te kryetari Abdul Hadi Krasni që është këto, qanej na thanë që është hyrja, shkojmë.
Si kalon, e mirë, a e kena kryetarin këto, na jena gazetar për nacionalës. Jo, s'kena bisetu, a më nësh me lajmëru të thuj Burim Pacole nga nacionale. Edhe ma mushalit jonë punëtor, shumë punëtor. Deri se me shku të rrugat të rashda, kini hes në për asfalte. Për 7-8 vjetë, na mujna me thonë që rrugët e fushës bujqësore në Mamush, rrës 70-80% e kemi kryu asfaltimin. Këto falë me mbështetjen e Ministrisë Infrastrukturës. Na si komune e Mamushës, buxheti jonë për investime kapitale çdo vit ka qenë rreth 400-450.000 euro. Tash me 400-450.000 euro, a me mri për ujpijës, a me mri për kanalizim, a me mri për kubzim, a me mri diçka për në arsim, shëndetësi. Prioritetet jonë, 2 ose 3 herë na kemi intervenu në atë rrugë, se edhe ajo rruga vjetë bile e kemi bërë planifikimin, projekti është i gatshëm. Ajo s'ka as kanalizim? S'ka as kanalizim, as kur gjo, projektin për asfaltim e kemi bërë. Nëse keni pa nashta edhe rrymën e kemi qunë për fush, për me mbështet bujqet ma lirë me ujit. E kur është plani me u materializu? Po shpresojmë që si vjetë, me buxhetin e komunës vështire kemi me mbulu ato. Po 4 vjetët e fundit me Ministrinë e Infrastrukturës kemi pas kogja do marrëveshje të mira, edhe u jonkon prioritetet. Çdo vjet ka 2-3 rrugë fushore. A keni prioritet këtë vit? Prioriteti numër 1 është ashaj. Tashte kur mujna me prit, na që me mujt me të mojt për fjale, me ardha pet, a na jep një periudhë kohore kur mëni me intervenu ato periudhë kohore s'muj me dhon për shkak që nuk është i buxhetuar mbi komunës. Na do me kërku veç kërkesat e kemi dërguar ministri. A i keni dërguar ministri? E kemi dërguar ministri, kemi dërguar. A keni marrë përgjigje? Jo, ende se qeveria sukon, tash u zgjedh qeveria, tash presidenti problem, inshallah po shpresojmë që kryhet edhe ky problem i Kosovës edhe me janis me punu me buxhet Republikës Kosovës, edhe po shpresoj që do të hasim mirëkuptim për ministrisë me mbështetjen e tyne, edhe ajo ma merr mend që para se me përfundu vera, me përfundu edhe asfaltimi. Para se me përfundu vera, okej. Ishte ky kryetari i komunës Mamushës, na kena me udok prapë në fund muajit, gjithsesi me këtyra është hedh të paktën zhavër deri sa t'i kryjmë projektet me proceset burokratike me Ministrinë e Infrastrukturës. Unë jam Burim Pacole, me që ta mërë më gjeni këtë platforma, siguroni një follow. Sa i përket rubrikës AI, Arbër, do më thonë AI, tamon AI nuk vjen. Rubrika AI po hen në një fazë të rrezikshme. Po, tash do më thonë keni me po gjithçka. Mësonu kështu tregoni e familjarëve, mësonu do më thonë sidomos nëpër TikTok e Instagram, shpërndohen tash këto videot e këto jo se generuar që kanë me bë. Post me inteligencë artificiale e bojnë që ka fol Vjosa me Donald Trumpin për Albin Kurtin, apëtin, bojnë si farcene tash, tash kena hidu më thonë si farfaze dhe pret një gjithë qka. Për ndryshe, jashtë AI, do më thonë, kanë qarkullu edhe foto kështë interesante, për shambull ka qenë kë personin e Ferizaj që e pa bo tatu Vjosën, Vjosa Osmane dhe Albin Kurtin vitin 2021. Shumë mirë që i ka bo. Tash, ka me hek njënën, do të me hek, apëtin. A heket atë? Edhe e bëjshin me AI, si tash, ka me si të glau kënjuftën. Ja këshin pas... A jo i por për që të punë ka bo, dhe më thonë. Po, do më thonë... Me që pas kanë si të glau kënë... Unë e po të kalzej si na i na hi, do më thonë në fosë... Me shku me gjetat njërin me këqyra a e ko, alo... A është për një me? Po da e ko glau kënë për një me. Po, se qysh ka me votu, mu po më interesant tash me cilën të abër është, adhen me kanë dohët kë, si përfundim, a shkon me Vjosën, apo me Albinin. Të ndërun... që edhe njëve dyve në avnujnë ka një që dhujnë Alild? Shajkosh, ka një Shajkosh kësë të sërbis. Me na thonë që ju me ata. Kjo emision gjiruat nesh. Këto viskamis dhe më thonë komentet ka pak, adin ju e dini me listë. Po, edhe normalisht, adin këto ju merë një parë, aja sponale, du më thonë një vetë dojnë, kena misit këto logaritë bankare, këna më thonë që shëk. Se jeni të marrë numë shumë, kur po më thëni të marrë parë. Kjo ka me eskalu që kjo rubrika e jaj, edhe të nacionale në emision turin ka me eskalu. Besoj që javën tjetër kena me pas pak ma gjatë këtë rubrikë. Po, të më do një 20 minuta, se duhet tash, si me thonë, roli, tash po bona pak serios, roli i media, po që anë duhet më konë edhe në qëtë kontekst, si me thonë, duhet me bo, që mi morë të pakten 5 mashtrimit me AI matë moja që kanë qarkullu t'javës, sepse po him në një fazë zgjedhore. Të rrezikshme, në adim që ndohë. Fazë të rrezikshme, sidomos këtu dy apo
taburet. Që një ura për propagandë, më thonë. Ka me shpërndot totalisht propagandë, do të me shfos që të në emision qaq sa këshyret sa mujmë takot. Te shojmë javën tjetër, do më thonë, qa kemi me diskutu, se nuk është ju ditë prej orës në orë, do më thonë, çka ndodhë. Kështu që këke emisioni, do më thonë, epizodi i 10 i PAV Nacionale, në ndisni çdo të diel në të 7, PAV Nacionale edhe njëherë është prodhim i gazetës nacionale me krejt gazetarët edhe grupin e teknikës të gazetës nacionale. Në ndisni çdo të diel. Arbër, Thank you. Shihemi.